kësht një fatkesi e madhe, ose se njerëzit shkojnë, nuk e di, unë jam shumë i shoku me këtë ngjarje, sidomos, sepse çdo ngjarje e freskët, që ashtu se ka nulla edhe shumë tragedina, edhe më të mëdha, por kjo është e freskët, edhe shkojnë tre fëmijë të pafajshëm, sepse ndoshta qitin në mjet njëri tjetrit edhe mund të kenë pas fajsi njëri ose tjetri, nuk kanë as informacioni më tepër. Por fëmijët janë pafajshëm më zgjidhni. Absolutisht. Janë pafajshëm, nuk e di se si mundet një nën me qetësin, me mendën kry, me marë fëmijët edhe mu hell nga ura bunë, unë nuk e kuptej. Aja nuk do të kenë kenë normal, këtë unë nuk ka gjanë që ma mund shmendë. Edhe kjo është një diskutim i rëndësishëm i kësaj çështje, në fakt se vërtet një në asaj zonje gruaje mund të ketë ndodhur çdo gjë nga bashkëshorti, por edhe ky vendim që të marrësh edhe fëmijët dhe ti... Nuk e di. Ti vetë friosh edhe kjo është... Mi faleminderit. Por, kjo është shteti, kjo unë të nej fasë shteti. Sepse në mërëtje e fatëve ju se unë njëki, e fatëve ju bëjnë kur në një rapin mërëtje i lajnë në një shpi ose një dhëmë, një dhëmë tjetë që nuk duhet jetë mërëtje ashtu. Ka vendime dhe të tila, mirë.